un kam, jo kam thon kam probleme. Njerëzit më thonë gjithmonë pse ti nuk punon, pse ti nuk punon, pse ti nuk punon. Un kam probleme shëndetësore. Jam me invaliditet 85%. Kam një problem te koka. Se nuk doja me hap. Ska jam se të bën mirë. Se thonë pastaj jo viktimë. Jo, po jo me jo. Duhet ta dini. Se unë nuk du t'je mirë, du t'kaloj tash momentet mira, sepse jeta është shumë e vështirë dhe nuk du. Tash kam probleme, në 4 vjetë kam probleme te koka, jam me kancer. Po, shiqyrë zotit e kam në një gjendje që e kam vetëm në kontrol. Vetëm kontrol, në 4 vjetë. Mashku? Është, nuk e di si thua, është i keqë, malinja. Mashku? Është i keqë, nuk operohet, nuk hiqet dot, sepse është shumë në thellësi, ngele paralizume. Por doktorët thanë që do ta marrin vetëm në kontroll. Do zoti thonë nuk lëvizë dhe un kam 4 vjet që bëj vazhdimisht vizita. Edhe prandaj un duka kaloj jetën mirë, mirë. Mirë dhe mu më duken gjona të ulta, të zihesh për gjona koti. Koti, e di që këtu jemi me reality show, po thash nuk ja vlerë. Unë i hap rrugë, i hap rrugë. Ki drejtë, sinqeresht, unë e thash, ki drejtë, re e forë që shtë që shë, qare. Jam, jam, jam. Ki shumë e forë, kime varale me e forë, që kështë një eksperiencë e re për ty. Kjo, në pozitiv, ka në dollë, e rast i ki që s'kimi po halet e rast i tira, se vitë. E di, e di. Edhe ma kështë. Ta ki që në mërës si shembul edhe vazhdoj. E di si funksionon të rrë. Kështë rrallë të show edhe mërë me sportivitet. Do shta jo, po jam shumë i bindur, që edhe 100% ma shumë, kanë me të forcu shtu përsa në që ndurën. E kjetash, jeta nuk është kolaj, më besta. 100% ma shumë. Si do mos kur në të ndodhin në rini këto gjëra, shumë e rëndë. Kur më thamë ishe 29 vjeqe, kam kalu i periud me vërte, ku doja me vërte me vrave jetën. Kjo me pëse? Nuk doja mu. Nesë, edhe unë, pu, ja, asë më zure të. Gjë. Do të të jenë, vedëm dy lave, në gjë, falë po. Isha gocën e vogër, i vjetë, sa isha. E me janë trauma që të shënojnë shumë, të shënojnë. Gjojnë, falë. Edhe musëm besohë që jam, kanë kalu 4 vjetë edhe, shi qyrë zotit, do shako ma këshu. Mullë me kalu edhe 4-10. Po, pra po. Ata thëjnë mund të rikëshu gjithë jetën. Ata mullë me dhonë gjithë shka. A i nalë dhe gojnë zotit. Në zoja, si është e mundër të tjetoj unë me këtë smundje. Jeta? Unë thash do vdes. Unë pas që hatë kujtë. Do vdes. Unë falë, jo. Kur a i nalë dhe të po, këta krejtë jo. A shkujnë bidetë me Cecilin. Gjojnë, në gjojnë. Thjesht, dy lavë të temë. Edhe thash unë jetën e kam, për parë kam pas frikë për shdoj gjo. Nuk boja plan, nuk blia më roba, nuk blia unë thoje. I kam shenë martu me dikuar. E thoja, jo, unë zblej më roba, thosë unë do vdes për që të blej më roba. Edhe të fazë është shumë vështirë. Nuk bëja së planet të gjata, një të time, nuk bëj planet. Që dërë me bo, pëtë në se bo? Jo, jam shumë me këtë të tëtë. Jam shumë me këtë të tëtë.